I nderuar vëllezër, të dashur vëllezër dhe motra më Krishtin, për ata që erdhën në kohën e dur, brenda liturgjisë hyjnore, dëgjuan apostullin dhe pastaj ungjillin. Mendoj që të flasim sot disa fjalë në lidhje me mesazhin e apostullit, asaj pjese të letrës dhetuar Galatasve, ku apostulli Pavli i drejtohet të krishterëve në atë kohë, por të krishterëve dhe në çdo kohë, me këto fjalë që janë aktuale edhe sot. Shikoni me çfarë gërma të mëdha ju shkrova me dorën time. Ata që ju detyrojnë të rrethpriteni, vetëm që të mos përndiqen për kryqin e Krishtit, duan të bëjnë figurë të mirë përpara njerëzve. Madje as ata, as vetë ata që rrethpriten nuk i zbatojnë ligjin e Mojsiut, por ata duan që ju të rrethpriteni që të mburen në këtë gjë. Sa për mua, nuk dua të krenohem me asgjë tjetër përveç se me kryqin e Zotit Isu Krisht, përmes cilës jam i vdekur tek bota dhe bota është e vdekur për mua. Sepse nuk vlen as rrethprerja, as para rrethprerja, po vlen vetëm krijesa e re. Të gjitha ata që do të ndjekin këtë rrugë, këtë rregull, paqin mëshirë ata dhe Izraeli i Perëndis. Që tani e tutje, asnjëri të mos më shtoj mundim, sepse unë bartë shenjat e plagëve të Isuit në trupin tim. Hiri i Zotit tonë, Jezu Krisht, qoftë me shpirtin tuaj vëllezër. Amin. Që ti kuptojmë këto fjalë, ne duhet të shpjegojmë se kur apostulli Pavli, i cili ishte në fillim një fanatik jude, por pastaj ai mbas një vegimi që pa rrugës për në Damask, kur Krishti e thiri që të bëj apostulli kombeve, ai la judaizmin si gjë të vjetëruar, që kishte mbaruar koha dhe përqafoi krishterimin. U pagëzua, u bëj krishter dhe jo vetëm kaq, por u bë një predikus i Krishtit, i birit të Perëndis, bërbir njeriu për shpëtimin të popullit Izraelit dhe të gjithë njerëzimit. Dhe ai u bë dhe apostulli i kombeve, dritë për kombet. Madje ne kemi thënë dhe përsërisim që apostull Pavlit i detyrohemi edhe ne si shqiptar, si arbëror, si ilir që kemi qenë, sepse këtu apostull Pavli në këto vende ka ecur dhe ka predikuar ungjillin dhe ka themeluar kishën apostolike. Por, në atë kohë që apostull Pavli predikonte te kombet, ishin dhe izraelitët fanatik, të cilët e shikonin krishterimin si një fe heretike, kundër fes judaike, kundër ligjit të Mojsiut. Madje për ata apostull Pavli që armiku më i madh. Dhe çfarë bënin këta predikues jude? Shkonin në përbashkësi të krishterëve dhe thonin që ju duhet të rrethpriteni. Duhet zbatoni ligjin e Mojsiut, duhet bëni beslidhjen që bëri Perëndia me Abrahamin me anë të rrethprerjes. Dhe kështu donin të mohonin pagëzimin që ne bëjmë në emër të Atit dhe Birit dhe të Shpirtit të Shenjtë. Sepse ata donin të ishnin fuqin e pagëzimit, por dhe të shpëtimit në Krishtin. Dhe ata eretik, si në atë kohë dhe në këtë kohë, vazhdojnë të bëjnë të njëjtën gjë. Kërkon na thonë neve të krishterëve se nuk duhet të këmëngurni shumë tek misteret e kishës, tek pagëzimi, ose edhe tek mbajtja e kryqit, bërja e kryqit. Nuk është kaq e detyrueshme. Mjafton që ju të keni dashuri për Zotin, dashuri për të afërmin, dhe kjo mjafton. Por të dashur më Krishtin, kjo është një herezi e kohës së re. Herezi e cila kërkon të bashkoj të gjithë fet në një fe të përbashkët, në një fe globale, feja e kohës së re, dhe kjo fe kërkon që të gjitha fet i bashkoj dhe të mos kemi një shpëtimtar të vetëm si që kemi ne Zotin Jezu Krisht, por të gjitha fet janë si një mundësi për të lidhur me Zotin. Aq më tepër, ata duan ta eqin
nga krishterimi kryqin dhe dua ta zëvendësojnë me simbole të tjera që i shikojmë rëndomt në për takime, në për mbledhje ose edhe në për rrugë. Por, çfarë tha apostull Pavli? Por mua, thot, nuk do mburem me gjë tjetër vetëse me kryqin e Krishtit. Përmes cilën jam i vdekur në kryq për sa i përket botës dhe bota për sa më përket mua. Apostull Pavli na thot një të vërtet shumë të madhe që ne nuk duhet ta harrojmë. Gjithë themeli besimit ton është në kryqin e Krishtit. Pse? Sepse në kryq Krishti shlyevi fajet dhe mëkatet tona të gjithë njerëzimit që nga koha Adamit dhe deri të fund, dhe vetëm në kryq Krishti mundi djallin. Në qoftë se Krishti nuk do të ishte kryqëzuar, atëherë mëkatet tona nuk do të ishin shlyer, ne do të ishim akoma nën tiraninë e djallit. Ne dhe gjithë bota. Dhe djalli akoma do ishte një, si them, zotërus i njerëzimit dhe i botës. Prandaj, këta eretik kërkojnë dhe na thonë sot neve që duhet ta ishni kryqin. Madje kanë edhe një performancë të krishterë. Thonë që jemi dhe të krishterë, grupet krishtera, dhe thonë që kryqi nuk do të mbajtur, sepse kryqi është një shenjë mallkimi, është një shenjë torture dhe ne nuk nderojmë ose adhurojmë Krishtin e kryqëzuar, por të ngjallur. Prandaj duhet ta ishni kryqin. Dhe na vijnë dhe na mësojnë dhe ne të krishterët me këto lloj teori të tyre. Por, kjo është një herezi e vjetër, herezi e judenve fanatik, herezi e këtyre heretikve të kohës sotme, që ne nuk duhet ta pranojmë. Po ja që ka zënë rënjë kjo herezi të disa të krishterë të paditur, naiv, të cilën e kanë hequr kryqin nga qafa. Unë e kam thënë dhe përsëris dhe jo unë, të e thonë shenjtorët, që në qovë se neve quemi të krishterë, gjëja e parë që na tregon të krishterë është kryqi, shenja e kryqit. Prandaj, kur diku shkon fëmijë ose i rritur dhe pagëzohet, mbasi pagëzohet dhe mjeroset, pra i fale mëkatet dhe me shpirtin e Zotit, me shpirtin e Krishtit, bëhet një krisht, atëre prifti bekon kryqin, që ka sjellu nunin, ose personi që pagëzohet, e bekon në ujrat e pagëzimit, dhe pastaj ja jep nunit, por ose vet, dhe e vendos në qafën e të sapo pagëzuarit. Duke thënë këto fjalë, që tha Zoti, kush do të vinë pas meje të mojë vetën të marr kryqin e tij e të më ndjek pas. Që nga ai moment kryqi nuk duhet të hiqet nga qafa. Në çfarë do rrethane, në çfarë do situate, edhe në qoftë se të kput zinxhiri, litari, çfarë është, shko, lidhe ose merr një kryq tjetër dhe vare më një herë në qafë. Sepse kjo është tregusi se ti je një krishter. Qoftë ti e heq kryqin, atëherë tregon se ti e ke mohuar Krishtin. Kjo i duke ndoshta e parëndësishme, jo të dashur më Krishtin. Është shumë e rëndësishme, sepse kryqi është shenja e Krishtit, të cilën ai i na jep dhe na vulos me kryqin për të na bërë bitë e tij, për të na bërë delet e tij shpirtërore, për të na bërë nusën e shpirtit të tij. Prandaj, ai krishter që nuk ka kryq në qafë, nuk është i krishter. Mos t'i vi keq fare për këtë, nuk është i krishter. Dhe gjë e parë që duhet të bëj që të kthehet te Krishti, duhet të vër kryqin. Në qoftë se ai nuk vë kryqin, ai e ka kot. Dhe djalli nuk është butalla që thotë që un jam djalli dhe po ju them ishni kryqin që un t'ju luftoj, un t'ju mund. Sepse djalli është baba i gënjeshtrës. Por si thot ai? Ju jeni tashmë të rritur, jeni të moshuar. Pse do mbani stolira në përqaf? Ë, të dukeni përpara njerëzve. E një serioz. Këtë kryqi mund ta mbajnë fëmijët, s'mund ta mbajnë të rriturit. Edhe fëmijëve ju thot që kryqi të bezdis, kryqi të shqetëson, vëre aty mund ta mbash në një ditë feste. E të tjera gjëra të tilla. Por të gjitha këto janë gënjeshtra të djallit.
Plus që vinde këta heretikët që tashmë për para, që na tregojnë që neve duhet të heqim kryqin se nuk është e rëndësishme, dhe që a bëjnë krishterë, që armatosin vetën e tyre. Se a i ushtari, që nisët për luft, por i edhe armët rrugve, dhe shkon me duar në gjepa në luft, dhe pa tjetër që ky ushtar ka për të fitu luftën. Aspak. A i ose do vritet, ose do kapet robë. Edhe ata të krishterë, të cilët heqin kryqin nga qafa, nuk e nisin ditën duke bërë shenjën e kryqit. Nuk dalin në rrugë duke bërë shenjën e kryqit. Dhe nuk nisin një punë dhe nuk mbaroi një punë duke bërë shenjën e kryqit. Dhe nuk ha një gjë duke bërë shenjën e kryqit. Këta janë të çarmatosur, këta janë të zënë rob, këta i ka zaptuar i ligu. Dhe këta nuk qënë të krishterë. Pavarësisht emrit, llagapit, traditës, e tjera, e tjera. Edhe pse vinë kishë. Nuk janë të krishterë. Unë e kam thënë dhe përsërisë. Si mund quhet gruaja e një burri, e cila heqë unazën nga gishti i saj? Dakord, ka raste që mund të heqë unazën dhe bëjë një punë. Por aja nuk e le unazën të heqë nga gishti, po me njëherë vendos, aq më tepër kur burri vjen në shtëpi. Sepse një burri i vëmendshëm, kur shikon që në duart e gruas së tij nuk është shenja e martesës që ai ja ka dhënë, pa tjetër a ju du dyshoj. Pse i gruaja unazën nga gishti? Mos nuk përqenë martesa ime? Mos nuk përqenë u si bur? Mos ka gjetur një bur tjetër? Dhe qëfar bëjnë grati morale, të cilat janë të martuara, por duan të rathojnë buraz e tyre. Gjene parë kur dalin për shoqerit të tjera e qin unazën nga gishti tyre. Por të ju treguar të njerëzve, atyre që do t'i përqenë, që mos kini merak, unë nuk kam asnjë lidhje, unë nuk kam asnjë burr, unë jam e hapur. Dhe pa tjetër, të tjerët shkojnë edhe krijojnë lidhje me këto gra, të cilat janë gra të martuara, por janë kurrë shkelse. Të njëjtën gjë bëjnë dhe ata të krishterë, që heqin kryqin, i thonë djallit, ja ku jemi, hajde kurvërojmë bashkë. Unë jam e hapur ndaj teje, unë e kam tradhtuar Krishtin, unë e kam mëqur shenjën e Krishtit, nuk kam lidhje më me atë. Prandaj gjërat nuk janë kaq të thjeshta siç i mendojmë neve. Edhe ka raste që vinë njerëz që të kontaktojnë, e kërkojnë zgjidhje probleme. E i them, e kjo e kryqin i qaf? Po jo, po e kam në shtëpi, po më bezdis, më krijon alergji. Po atëherë çka kërkon ti nga Krishti të ndihmoj? Kur ti kryqin e Krishtit e ke hequr. Kur ti nuk mban kryqin e Krishtit, ke bezdi të mbash kryqin e Krishtit një varse. Nuk e mban dot. Çka kërkon atëherë ti? Çka kërkon të ndihmoj Zoti ty? Patjetër që nuk ndihmohesh. Patjetër që do mbesh në keqen tënde. Patjetër që do mbetesh e robëruar nga djalli, e robëruar nga pasionet, e robëruar nga bota e mëkatit. Apostulli Pavli e dinte fuqinë e kryqit. Prandaj tha këto fjalë që unë nuk do mburem me gjë tjetër. Nuk do mburem, jo vetëm do ta mbaj, po do mburem, do t'ju them njerëzve që unë jam i krishter. Dhe nuk është nevoja ta thuash me fjalë, boll të mbash shenjën e kryqit në qafë, ti e ke bërë dëshmin. Ta shoj njerëzit që ky që ka i krishter në qafën tënde, në shtëpinë tënde, në makinën tënde, në dyqanin, në biznesin tënd, duke mbar ty kryqin, ti thua që unë jam i krishter, unë takoj Krishtit. Edhe ai tjetri që ka sy në badhot, ky që nga i krishter. Prandaj ne do të mburremi me kryqin e Krishtit. Është shenja e Krishtit, është shenja e mbretit qiellit dhe dheut. Sa do na vinte mirë neve sikur dikush, një njeri i dëgjuar i botës, një mbret, do të na hepte stemën e tij, distinktivin e tij, unazën e tij. E thot, mbaje si shenjë që ti ke lidhje me mua, ke miqësi me mua. Pa tjetër që ne do të avinim në balë, jo që të bureshim që ja unë kam lidhje me këtë mbretin, me këtë të pasurin, e tjera, e tjera. Po shenjën e Krishtit, pse heqim? Se s'kemi besim, se nuk e duam, se duam të bëjmë qefet tona, pasionet tona, mëkatet tona në botën e mëkatit. Por të dashur më Krishtin jemi të humbur. Krishti nuk humbet. Krishti e mbaroi veprën që i caktoi Atit. Shkoi në kryq vullnetarisht. E mundi djalli në kryq. E u ngjall për së vdekurish. Edhe atë kryqin që ishte mjet torture, turpi dhe mallkimi e bëri mjet shpëtimi. Lavdije, nderi, tmerr për demonët.
nder për angjit, burje për shenjtorët. Çështja është e jona. Prandaj mbajni mend këto fjalë që thot apostull Pavli. Nuk do mburre me gjë tjetër, veçse me kryqin e Krishtit. Dhe shikoni veten tuaj, trupa tuaj, keni kryqin qaf. Qose se keni, sa po dini nga kisha ta zgjidhni këtë problem. Sot mund ta gjesh një kryq shumë thjesht. Nuk është nevoja ta gjesh prej floriri, prej argjendi, se thon ju s'kam para. Jo mor, jo. Prej druri more, sepse Krishti në kryq druri u kryqëzua. Por besën ta kesh prej floriri. Nuk ka rëndësi kryqin ta kesh prej floriri. Besën ta kesh prej floriri. Kryqin prej druri ke. Dhe mund ta gjesh shumë thjesht. Ktu në kishë mund ta shkosh ta blesh e ta marrësh me një çmim shumë të thjesht. Hiq dorë nga një kafe, atë ditë dhe ble një kryq. E varen në qafë. Varen vetes tënde, varen fëmijëve tu, varen në shtëpinë tënde, varen në makinën tënde, varen në biznesin tënd që të të mbrojë Zoti. Nga djalli, nga demoni, nga magjistari, nga sy keqi. Dhe themi pasaj, pse na vjen e keqja? Po ti ke lënë dert hapur djallit, asnjë lloj pengese. Asnjë lloj mbrojtje që është kryqi i Krishtit. Prandaj, kështu duhet veprojmë. Të mbajmë kryqin, ta bëjmë kryqin dhe të mburemi me kryqin e Zotit. Ku bota e mëkatit është kryqëzuar tek ne dhe ne tek bota, që kjo do thotë që jemi njerëz të lirë në Krishtin. Amin.